ditët kaluam shumë shpet, edhe ja, u takuam sërish në ciklin ton të emisioneve me një histori tjetër të bukur, me një hadith të mrekullueshëm nga i dërguari Zotit Alehi Selam dhe historia që do t'ju tregoj titullohet Palltoja. Kjo histori flet për një çoban që quhej Ahmet dhe ishte një njeri i shkreti me shumë alle. Në vitet e të mërshme të luftës, a i kishte vuajtur shumë. Gruaja i kishte vdekur dhe djalin e kishte humbur. Po, përveç kësaj në këto sprovash, kishte humbur dhe vendin e punës. Dhe nga e keqja çfarë të bënde, pikërisht për këtë arsye i filloi të punoj si çoban në një fshat. Shumë bukur. Një ditë, kur pokulloste delet, në qoshe të rrugës, pa një njëri të sëmur që po e dërgoni në qytet. Nga veshja, kuptoj se djaloshi ishe shumë i varfër, me i varfër se daja meti. Djaloshi kishe veshë në trup një gjaket shumë, shumë të holë dhe po dridhej nga eftota se nuk e mbronte ajo gjaketa. Daja meti, çfarë bëri? Me njëherë, e hoqi palton nga trupi ti, të cilin kishe shumë vjetë që mbande në trupi shkreti, dhe ja dha djaloshit të sëmur që ta mbronte nga të ftohtit dhe e veshi. Kur mbriti në spital, djaloshi ju desh që të prise në koridor për të vinde radha që të vizitohesh. Gjatë kohës që priste për të vizituar, dikush e preku djaloshin duke i thirrur, baba! Djaloshi i sëmur griti kokën dhe pa një djalë të ri, të pashëm dhe të veshëm me të bardha, i cili i tha. Më falni, i tha, por unë nga palto që keni veshur, më ngjasoj me paltën e babai tim dhe nuk e kam parë baban prej kaq vitesh dhe pandeja se mos ishte babai im juve. Mas i folëm pak bashk, djaloshi i smur kuptoi se zotria i ri ishte djali i Dajametit, ati njeriu me zemër të madhe i cili e hoqi paltën nga trupi i tij për të dhënë djaloshit të smur. Pas e djaloshi u vizitua këtë doktori, ajo u nisë së bashku me djalin e Dajametit, që tashmë ishte bërë infermier, pra nda ishe veshura i me të bardha. Ata arritë në fshat dhe babe birë u lumturuan sepse rigjetën njeri tjetri, babai me djalin. Sa i vërtet që nga hadithi, thënia e mrekullueshme e profetit, Alej Selam, një e mirë shpërblehet 10 fish. Shumë e bukur. Ju pëlqeu, besoj, tregimit të dashur fëmije, shumë interesante ishte. Unë ndjeva shumë mirë kur e kam lexuar nga veprimi që kreu Dajameti, a i bëri një qesë madhështor duke hequr nga vetja të vetme robë të vjetër që e mbande ngrohtë trupin nga eftota e dimrit. E me gjitha të, nuk u mendua dyherë, por ja dhuroj palton duke vepruar si një besimtar, i vërtet, njëri me dhimshuri, me zëmër të madhe. Prandaj, të dashur fëmi, hadithin e mësipër, gëdhëndini në zëmër dhe në mëndje. Profeti, paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi të. Na mësoi se një të mirë që e vepron se cili prenesh të kalau i madhërishëm shpërblehet 10 fish. Këtë gjë ne e kuptuam se si e mira ja shpërbleu shumë fish Dajametit, i cili pas veprës së mirë që kreu me djaloshin, Allahu i mësoi të rigjente djalin e tij që e kishte humbur. Apo jo? E shikoni pra të shtrenjtit e mi, sa gje e bukur që dëgjuam sot. Takimi ton, sot i erdhi fundi,
duke ju përqafuar me shumë dashuri prej gjyshe, ju la amanet në duart e gjithë mëshirshmit dhe ju përshëndes me përshëndetjen më të bukur në mbi tokë, në tokë mbi tokë, të shtrenjtët e mi, takimit tonë për sot, jerdhi fundi, duke ju përqafuar me shumë dashuri prej gjyshe, ju la amanet në duart e shumë mëshirshmit dhe ju përshëndes me përshëndetjen dhe ju përshëndet. Gjithë më shirëshmë, nuk e thash mire? Të shtrenjtët e mi, takimit për sot i erdhi fundi, duke ju përqafuar me dashuri prej gjysheje, ju la amanet në duart e gjithë më shirëshmit dhe ju përshëndes me përshëndetjen më të bukur, paqja, mëshira dhe bekatia e Zotit qoftë mbi ju. Amin.